Deputeti socialist Piro Lutaj e akuzon komandantin e forcave të armatosura presidentin Bujar Neshani se ka trajtuar forcat armatosura dhe posillet jo si komandant, por si ushtar i thjesht partie. Në një koment të publikuar në profilin e tij në Facebook, antar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare të Legjislacionit të kaluar, thotë se Neshani nuk duhet të ketë frikë nga majoranca, por nga drejtësia, dhe akuzon se ka vepruar në konflikt të pasur interesi. Lutaj referohet deklaratave të kreut të shtetit se majoranca e re po bën shantazh ndaj tij pak ditë pasi e pranoi për një raport se kishte miratuar kërkesa e Ministrisë së Mbrojtjes për kalimin e shtëpisë qendrore të ushtrisë, si seli e Partisë Demokratike. Deputeti socialist flet edhe për konflikt personal në çështjen e kalimit të shqup, si seli e partisë, pasi sipas tij pronare e territorit ku ndodhet selia aktuale e Partisë Demokratike është vetë zonja e parë Odeta Neshani. Lutaj thotë se firmosja për kalimin e shqup në selinë e Partisë Demokratike nuk është i vetmi akt tradhtie e komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura dhe kujton këtu lirimin e tre generalëve. Forcat armatosë dhe opinioni publike kupton tashmë që komandanti i përgjithshëm ka tradhtuar ato, ai nuk po sillet më si komandant, por si një ushtar i thjesht partie, shkruan Lutaj në Facebook. Më pas, sipas tij, presidenti i Republikës është njerëz dhe komandantin e përgjithshëm të forcave të armatosura, nuk e kërcënon majorancë votuar nga mbi 1 milion shqiptar, por e kërcënon vetëm drejtësia.